Shikues Top Channel, mirëdita, mirë se vini në Top Talk Economy, unë jam Angelo Aruni. Është dita e fundit e javës, por kemi disa tema për të trajtuar, duke nisur nga ai çfarë ishte zhvillimi i ditës së djeshme, drita e jeshile për antarësimin e Shqipërisë në SEPA, por do ta lidhim mbi të gjitha me ecurinë e dy sektorëve të cilët tradicionalisht kanë qenë më të mbënt në Shqipëri, dikur ishin fasonë prodhuesit e veshjeve dhe këpucëve, të cilët kishin padyshim kontributin më të madh në eksporte, ashtu edhe në punësim dhe sigurisht edhe të ardhurat në ekonomi. Sot ky stafet duket sikur po i lihet të turizmit, por në të dyja rastet janë në sektor të prekur edhe nga ky lajm për antarësimin e SEPA me disa kursimet premtuara që mund të shkojnë 20 milionë euro, por mbi të gjitha edhe nga zhvlerësimi i fortë i kursit të këmbimit. Do ta ndajmë bisedën fillimisht në pjesën e parë me ecurinë e sektorit të prodhuesve të veshjeve dhe këpucëve për të vazhduar me turizmin në pjesën e dytë. Por fillimisht pak për SEPA-n. Ditën e djeshme Shqipëria dhe Malizi u bën vendet të cilat i shtohen nga 36, kemi tani më në 38 në atë hartën e territoreve të përfshira në sistemin unik të pagesave në zonën europiane. E dim përmes një deklarate të publikuar edhe ndër gjithë drejtuesit politik dhe jo vetëm në vendin tonë, të cilët e përgëzonin një nismë të tillë. Por në të vërtetë çfarë është SEPA dhe çfarë përfshin ajo? Përfitimet në fakt për Shqipërinë, edhe pse drita e jeshile u dha, u miratuan datën 21 nëntor, aksesi për gjitha institucionet shqiptare pritet që të jetë në prill 2025-s, pra është një periudhë gati 5-6 mujore që të bëhet gati i gjithë teknologjia, statusi, kuadrët edhe plotësimi i gjitha dokumentacioneve të nevojshme, por premtohet mbi të gjitha kursimi i Kosovës, të cilët do të jenë 5 deri në 17 herë më të ulët në disa raste për transaksionet, si për individët, ashtu edhe për bizneset në euro nga Shqipëria drejt gjitha vendeve të tjera, kryesisht ato të Bashkimit Evropian, por edhe Britania e Madhe, 20 milion euro në kursim vitin e parë e në rritje janë projeksionet. Dhe sigurisht që ndër ato industritë të cilët pritet që të përfitojnë më shumë, sigurisht edhe industria fason. Por në këtë moment flasim për një shifër tjetër e cila është më interesante për këtë industri, rënien e fortë të eksporteve gjatë këtij viti. Në qoftë se një vit më parë, ditë mëjori, konte shifra për 106.8 miliard lekësh, apo mbi 107 milion euro, sot jemi në 88.5 miliard lekë, apo diçka më shumë se sa 89 milion euro. Për bërë një biset më të gjerë, sigurisht për të kuptuar mbi shkaqet, arsyet edhe zgjidhjen, nëse ka për këtë sektor, kam kënaqësinë të kem një biset drejt për drejt me zotin Edvin Prenqe, kryetari i Shoqatës Pro Export Albania. Mirë se vjen. Tani, e dim që sektori ka qenë thuajse në një pikjat që ndoshta pas tërmetit të 2019-ës të lidhur ngushtësisht me rënin e euros. Aso kohë dhe vazhdon edhe që si pas deklaratave djeshme të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Shqipërisë, regjimi i lirë mbrohet me çdo kush, pra nuk ka ndërhyrje në kursin e këmbimit. Megjithatë, në qoftë se vitet e mëparshme, kur lexonim rënien e eksporteve të këtij sektori, mund të paka shumë të balafaqoni me një rënje të euros, sot duket sikur në fakt është një rënje për te euros. Ndodhje ajo që i drueshim të gjithë që kemi umbur kërkun rëshmërin? Absolutisht e drejt gjithë observacionin jotë, Angelo, a kemi umbur kërkun rëshmërin, por mbi gjitha pa tjetë që kemi umbur kërkun rëshmëris për përkthejt dhe për fakt të keqe dhe në vëndit të punës që po humbasim. Pra ka shumë njerës gra në shumicën rastëve që po humbin në vëndin e punës, dhe ndoshta për te impaktit ekonomik, ajo që duhet të shqetësoj shumë institucionet përgjese, është pikrisht impakti social, dhe po flasim për zonat më rurale të Shqipërisë, ku nuk ka zhvillim tjetër ekonomik, të cilat për fat keq, siç e thash, domthonë sot gjenden pa punë. Dhe po flasim në rreth 10.000 punonjës, që nga nëntori vitit kaluar, deri në nëntorin e tanishëm që jemi, që pak kanë humbur vendin e punës. Po flasim, sepse gjithmonë ka qenë kjo teoria që vendet e punës mbytura në një sektor janë mundësi për sektorë të tjerë që vuajnë nga mungesa e krahut të punës. Mendoni që këto 10.000 punonjës të lëshuar gjatë këtij viti kanë arritur që të gjejnë vende të tjera të pune? Tani flasim për te nevojave të këtij sektori, por për të qarë në thonjë zahallin e atyre të cilët ishin angazhuar për vite me radhë për të mësuar, për të trajnuar, ndonse është një zanat që kërkon një trajnim jo shumë të lartë. Pa tjetër, unë mendoj që në shumicën e rasteve, në rreth 60%, për fatë keqë, unë nuk mendoj që janë integruar në sektor të tjerë. Për sërisë, po flasim për zona rurale, që vetëm mundësi do është të punësimi është të transferohen, pra të emigrojnë brenda vendit të tonë, pra nga vendet nga zonat rurale të afrohen drejt qyteteve të themi metropolitane, siç është Durrësi,
Tirana, Vlora, pra qendra ku ka më shumë aktivitet ekonomik, por besoj që në shumicën e rasteve këto gra mendoj që qëndrojnë në shtëpitë e tyre, pasi kanë edhe përgjegjësi familjare dhe kanë familjen dhe fëmijë për të rritur, dhe mendoj që kanë qëndruar pranë ambienteve të themi familjare ku ato jetojnë. Pikrisht ky është impakti edhe ke efekti social që unë po ju thoja, sepse në shumicën e rasteve është shumë e drejtë ajo që mbyllet një biznes që mund të adresohet një biznes tjetër, por në këtë zonë që nuk ka një zhvillim ekonomik tjetër, kjo është problematika kryesore. Absolutisht 40% që mbetet, mendoj që kjo është integruar, por nëse do përmendim turizmin, turizmi siç të gjithë e dim, nuk është të gjithë ditët e vitit, pra mendoj që tashmë dhe turizmi ka filluar të ulet, të themi me shifrat e saj për turizmin dhe pritet të rifilloj me shpresë në muajt mars-prill të 2025-s, pra këto janë muajt të vdekur, unë i quaj, përsa i takon aktiviteti ekonomik dhe përsa i takon gjetjes së punës për këto njerëz që në fund të ditës me shumë keqardhje, dhe që tatë dhe ju janë njerëz që kanë eksperiencë dhe kanë të paktën 5 vite eksperiencë në këto sektor. Ndërkohë, teksa kujtoj edhe nga biseda tonës bashku në fillimet e krizës, një pjesë e partnerëve, veçanërisht ato të cilët kishin edhe 20 vite që kishin marrëdhënie të shkëlqyera biznesi me kompanitë shqiptare, u detyruan që të bënin sakrifica të vogla, lëshime në kontrata për të rritur diçka atë vlerën e kontratës në mënyrë që të mbajë ky raport ndonjëherë edhe përmes investimeve të nevojshme për të transformuar linjat e prodhimit. Sot ta partnerët, paktën dhënat e Instatit na tregojnë që geografia po ndryshon totalisht, Italia po mbet për shembull terren dita ditës. E kanë humbur durimin me ju apo mendojnë që mund të ketë një rigjallërim në një të ardhme pse jo të afërt? Unë mendoj që tashmë durimi ka mbaruar nga ana partnerëve tan. Ajo çfarë është akoma më problematike dhe që është shqetësuese është fakti që në momentin që këto biznese largohen, që siç thatë ju kanë me shumë vite bashkëpunim me biznesin shqiptar, tashmë po orientohen drejt vendeve të tjera të Afrikës, por edhe vendeve të fshinjes si Serbia dhe Maqedonia, ku ata e shikojnë më të konkurrueshëm, të themi më të afrueshëm me interesin e tyre. Patjetër në fund të ditës çdo njeri bën biznes edhe duke parë edhe interesin ekonomik. Në fund të ditës absolutisht këto biznese po largohen. Kjo gjë po shikohet vërejt tashmë në që jemi drejt fund vitit dhe kur bëhet ndër rinovimit e kontratave të shumta me partnerët tanë dhe një gjë e tillë për fat të keq nuk po ndodh. Por nga ana tjetër duhet të kujtojmë edhe efektin që në gjithë Evropën tashmë ka rënë edhe fuqia blerëse, dhe se tillë ka shumë dhe stinët nuk po respektojnë më muajt e tyre, dhe se tillë ky është një faktor tjetër shtesë i problematikave që tashmë ne kemi edhe të themi problematikat tona të brendshme, të cilat i tekëm pak përpara. Ndërkohë le të kalojmë tek thelbi i problemit. Kemi marrë analizë kursin e këmbimit në datën 22 nëntor përgjatë 4 viteve të fundit, në qofse në 2021-in ishte 121.28 lek, kemi zbritur sot në nivelit e 98.19 lekve si pas kursit të Bankës Shqipërisë. Tani, e di që është një rënje drastike, e konsiderueshme, me gjitha të në fillimet, veçanërish kur nisi që të bjente me nga 2-3 lek në muaj, pati deklarata që bizneset, të gjitha bizneset eksportuese, mund të mbroheshin për mes kontratave të ndryshme që fiksonin kursin e çdo gjë tjetër. Por, në arkun e këtyre 4 viteve, ato kontrata sa kanë arritur të mbrohen në qoftë se janë vënë zbatim, për shembull, edhe nga vetë bizneset? Atëherë, thjesht për ta rikujtuar, është edhe një shërbim që bankat në nivelit të dytë janë në thojsa, kanë si shërbim pra pikrisht mbrojtja, ose si që shënë ato forward të kursit e këmbimit për një kohë të caktuar 6 mujore, 3 mujore ose një vjeçare, por duke qenë që bankat në fund të ditës është një entitet privat dhe normali që të shikojë të interesin e saj, për fat keq ky lloj shërbimi nga ana bankave të nivelit të dytë në Shqipëri nuk është aplikuar në asnjë moment. Ana tjetër, për të fiksuar, të themi, për të mbrojtur në bazë të kontratës me bizneset, me partnerët tanë, pa tjetër që partnerët tanë nuk mund të marrë një kostë të tilë dhe detyrimisht nuk është bërë mundur të themi mbrojtja e bizneset tona pikrisht me kontratat nga partnerët tanë. Pra, gjendemi në një situatë që jemi të pa mbrojtur, gjendemi një situatë që jemi të pa parashikueshme për të ardhme në afërt dhe të atë të largët, dhe në fund të ditës, atë çfarë ju po thoja, që bizneset gradualisht po fillojnë të ngadalësojnë, pa tjetër jo vetëm e punësimi, po të fillojnë të ngadalësojnë dhe të ngushtojnë edhe linjët prodhuese pikrisht për të tentuar në një farë mënyrë për të minimizuar kostot, por nga ana tjetër po tentohet me shumë vështirësi dhe automatizimi dhe investimet në
teknologji të reja të cilat do mund të jep të një shtys, të themi në një mënyrë, një shtys më të madhe bizneseve, duke rritur cilësinë dhe produktivitetin. Pikërisht, përpara se të kalojmë te kjo zgjidhje që ju tani më edhe jeni detyruar që ta pranoni, sepse ndryshe përballeni me një vdekje të pashmangshme klinike në arkun e disa muajve apo disa viteve, që rëndësi ka kjo. Megjithatë, ju e keni këtë propozimin pikërisht për inovacionin, teknologjinë, kalimin pse jo në një cikël të mbyllur. Megjithatë, përpara se të kalojmë tek zgjidhja që ju si shoqat, ju si industri jeni detyruar që ta ndërmerrni. Dua që të flas pak vetëm një moment edhe për ndihmën që është ofruar nga shteti. Ka pasur më përpara linja të garancisë sovrane, sot kemi dëgjuar apo më sa kemi dëgjuar përgjatë muajve dhe viteve të fundit programe të ndryshme nga ku mund përfitohen, sërish kryesisht mbeteshin në formën ose të granteve për bizneset vogla dhe të mesme më shumë, por njëkohësisht edhe në kredi të buta. Mbështetja nga shteti, si ka qenë këto kohë? Mbështetja nga shteti, të them të vërtetën, ka qenë pothuajse inekzistente. Ajo ka bërë në fund të ditës, duke përmendur garancinë sovrane, ka bërë detyrën e saj dhe në një kohë shumë, të them të shkurtër, ka miratuar VKM-n për kace për garancinë sovrane, që ta shpjegojmë edhe për teleshikuesit, është një kredi dhe jo një grant. Por për fat të keq, nga muaji prill që kjo VKM ishte aktive, u bë e mundur nga ana e bankave gjithmonë të nivelit të dytë vetëm në fillim të muajit shtator. Dhe akoma më e keqja është që në fund të tetorit kjo garanci sovrane mbaroi, e zauroi të themi afatin e saj, dhe sot tek sa ditë jemi me të vetmën 15 rreth 15 biznese që kanë pasur mundësinë të aplikojnë dhe të përfitojnë këtë garanci sovrane. Pra është një shifër shumë qesharake, me krahasim me atë çfarë pritej të ndodhte. Kemi bërë një kërkesë për shtyrjen e afateve, por për fat të keq edhe kjo pikë nuk është akoma, do të themi, nuk ka një reagim nga ana e Ministrisë së Financave, të cilat duhet kishte reaguar në kohë të kort, por për fat të keq edhe kjo gjë nuk ndodhi dhe jemi në situatë përsërisht që nuk ka asnjë lloj mbështetje, asnjë lloj suporti. E vetme gjë pozitive që në fund ditës është një detyrim është rimbursimi të VSH-s në një kursi preferenciali, do të them, për sektorin tonë. Ka pasur një paket nga ana IDS me grande, po ajo ka qenë një ndihmë shumë e vogël edhe për disa biznese si shtatë ju të vogla dhe të mesme. Dhe, por, duke pasur parasysh që ne jemi rreth 700 biznese aktive dhe mbi 65.000 të punësuar, mendoj që duhet të ishte bërë një strategji dhe një politik më detajuar dhe më fiksuar, pra më dhe me skadenca, e cila është shumë e nevojshme, pasi si të gjithë e dimë, për fat të keq, kur makina burokratike, institucione qeveritare është shumë e ngadalt, por biznesi nuk mund të presi dhe biznesi ka një zhvillim dinamik dhe se tillë nuk mund të presi, të themi, kohën e ngadalt që kanë institucionet e reagimit që kanë institucionet qeveritare. Tani, për të kaluar të ajo zgjidhje ose ai transformim që vëndet të tjera të cilët ndonjëherë janë detyruar që ta ndërmarrin, si për shembull Rumania, Bullgaria, në momentin që u antarësuan në Bashkimin Evropian, patën shumë vite kohë, sepse ekonomitë e tyre u rritën në mënyrë graduale, pagat u rritën në mënyrë graduale, i vetë integrimi në treg solli një përfitim tjetër dhe ishte një tranzicion shumë më i butë dhe më i lehtë. Në këtë tranzicion që kërkohet sot në Shqipëri të bëhet shpejt, ndonjëherë edhe me investime të dhimbshme në kushtet kur kemi 4-5 vite që ose hani nga dhjami juaj, ose në disa raste detyroheni të paguani kredi dhe dilni në bilance me humbje. Tani, për ta kuptuar edhe publiku, si synohet që të jetë ky transformim? Çfarë bëhet fjalë kur flasim për inovacion dhe investim në teknologji të reja? Pa tjetër, kjo, si shtatë dhe ju, ne nuk kemi kohë të presim dhe nuk kemi pasur askor materiale ose një mbështetje, një support dhe një strategji nga ana e qeverisë për të kaluar jo vetëm sektorin tonë, por të gjithë sektorët prodhues në një teknologji më të re, inovative dhe digitalizimin e saj. Pikërisht duke pasur këtë, të themi, nga anë të monedës, nga ana e qeverisë nuk ka pasur një akses ose nuk ka pasur një support të tillë, pa tjetër që biznesit janë të detyruar të lëvizin në mënyrë autonome dhe me mundësitë që ato kanë. Dhe duke fokusuar për kickstart, ne këtë javë kemi filluar, do fillojmë në javë që vjen me një projekt që quhet projekti Amtec, është pikërisht flet për additive manufacturing, pra për të gjithë teknologjinë digitale, flet për të gjithë mënyrat e printimit në mënyrë shumë kohë reale, që ka është shumë më pak të themi skarto, pra edhe konsumi i saj është shumë i limituar, dhe si është shumë benefite për ekonominë dhe për biznesin vetvete. Dhe si tillë është e po mundohemi të orientojmë bizneset tona me ekspertë të huaj dhe falë dhe mbështetës nga Interreg IPA,
e cila do të bëjë të mundur që biznesin të fillojnë të kuptojnë që kjo është vetëm mënyrë, siç ajo që i thatë ju, cikli plot, për të mundësuar në një farë mënyrë amortizimin e këtyre humbjeve, amortizimin e këtyre, të themi, e kësaj humbje të konkurueshmërisë, duke rritur produktivitetin dhe cilësinë e produktit. Për ta kuptuar, ndoshta për ta bërë praktike, në qoftë se deri më dje, një pjesë e madhe e kompanive funksiononin që lidhej kontrata praktikisht për shërbimin e ofruar të qepjes, apo gjithçka tjetër pa i hyrë tek teknikaliteteve në terma që ju sigurisht i dini më mirë. Dhe sillnin dizajnin, ndonjëherë sillnin edhe materialin porositës vetë që do të thotë copën që mbi të cilën do të punoja ai dizajn. Me ciklin e mbyllur, çfarë ofrojnë kompanitë shqiptare dhe kush janë blerësit potencial? Atë cikli i plotë në vetë do të thotë që në është në atë, si shtatë ju, nëse deri sot ne kemi qenë thjesht në shërbyes të një produkti dhe të një materiali e cila sidhe nga ana klientit, ne sot duhet të kemi mundësinë dhe aftësinë që këtë produkt dhe këtë material të jemi vetë ta gjejmë dhe produkti të jetë, të themi, dizenjuar, të jetë i testuar, të jetë i certifikuar po nga biznesi vetë. Dhe kjo është një vlerë e shtuar në radhë parë për biznesin, por edhe për ekonominë shqiptare, sepse në fund të ditës nuk mbart në vetvete vetëm hakun e punës, por ka një koeficient më të lartë fitimi, e cila të jep mundësinë të patjetër të përmirësosh kushtet e punës, patjetër të përmirësosh investimet brenda ambientit të punës, por në fund të ditës është një benefit edhe për shtetin, sepse ka një rritje të taksave që gjenerohen nga aktiviteti ekonomik i bizneset. Dhe se tillë është vetëm një armë e cila mund të bëjë të mundur mbijetesën jo vetëm të sektorit tonë, por të gjithë sektorëve prodhues në Shqipëri, pasi në të kundërt, pra të kthemi vetëm në manualitetin që tashmë ne kemi pasur deri më sot, është një gjë pa pasur, të themi, automatizim, digitalizim, pra të gjitha proceset automatike që janë shumë të nevojshme, dhe kjo gjë nuk shkon në panik, sepse mund të evitojmë punojësit, por bashkërisht me punojësit kjo mund detyrimisht të rritë produktivitetin dhe cilësinë e produktit. Dhe në qoftë se ju përmendët që po zhvillonin trajnime, workshope të ndryshme, në qoftë se të gjitha kompanitë, po flasim për një skenar ideal, arrin që të adaptohen, sa janë gjasat që këtë kurb që shohim sot tek eksportet ta shohim në krahun tjetër, pra në një ringritje të industrisë. Atë siç u thash, pikërisht ky program i Amtek nuk është i fokusuar vetëm në sektorin ton. Patjetër ne jemi iniciatorët së bashku me një grup tjetër partnerësh nga Malezi dhe Italia, të cilët Italia është, të themi, një nga vendet më të zhvilluara përse i takon additive manufacturing, por besoj që kjo patjetër do ketë një impakt dhe një sukses shumë të madh, shumë të lartë për të gjitha bizneset të cilat duhet të orientohen detyrimisht, siç thash pak më parë, drejt një cikli të plotë, drejt një prodhimi të qëndrueshëm në radhë parë. Por në fund të ditës, duke pasur parasysh problematikën e kurset të këndimit, rritjen e kostove, duhet të ketë edhe në fokus edhe produktivitetin, pra rritjen e besasisë prodhuese ditore, e cila do të mundësoj vetëm në rritjen e teknologjisë, e cila është e domosdoshme dhe absolutisht e nevojshme. Zotë Prenca, edhe një pyetje të fundit, duke qenë se është periudhë buxheti, paketë fiskale këtë vit nuk ka, megjithatë ka pasur një kërkesë nga një grup biznesesh, nuk e pash them drejtën emrin e Pro Export Albanias në ato kërkesa drejtuar qeverisë shqiptare, por ju vetë teksa tani më e dim kërkesa për euron dhe stabilizimin e kursit është diçka që me vendosmëri do të mbetet në regjim të lirë dhe me sa duket në drejtim të rënjes vazhdueshme. Sa i takon lehtësive ndoshta fiskale që mund të organizoheshin, çfarë kërkesa do të kishit? Patjetër që buxheti 2025 e quajmë të mbyllur, por nuk quajmë të mbyllur kanalet e diskutimeve dhe tavolina teknike. Pa tjetër që unë mendoj dhe kam shpresë që do ketë një reflektim nga në qeverisë, jo vetëm për sektorin tonë, për të gjithë sektorët e tjere, sidomos eksportues, pasi që shtatë dhe ju jemi në rreth minus 15% rënje të eksporteve, dhe në çdo vend tjetër të botës me minus 1% do ishte një gjë prekupuse, dhe sot e sa dite ne jemi me minus 15% dhe të vetëmi që përflasim, jemi unë dhe ju, zoti Angelo, dhe se tjilë duhet ishin në institucionet për kacet dhe për gjese të cilat duhet të reflektonin dhe të ngrinë në alarmin dhe të kuptonin nga afrë se qëfar pëndohë dhe sidomos qëfar bizneset dhe grupet e interesit kanë nevoj. Mendoj ka apsir për një reflektim, e quem të mbyllur si buxhet 2025, por nuk e quem të themi të ezaruar të gjitha opcionet dhe ose të themi shpresat për një diskutim të tjilë. Ajo qëfar sektori kërkon është strategia reale për zhvillimin e eksporteve. Unë ju të thash pak më parë, incentivimi i eksportuesve, unë të themi edhe pse jo dhe aksesi i drejt në tregun e Europian, sepse deri më sot
e kemi një akses vetëm me detyrimet drejt tregut evropian, por të drejtat tona akoma nuk po vijnë aty ku duhet. Pra, produktet tona nuk kanë të njëjta të drejta si të vendeve evropiane, por nga ana tjetër, vendet evropiane në tregun shqiptar kanë të drejta dhe një gjë tjetër nuk është normale. Por mendoj që mes diskutimit e kapitujve për katës do mund të lehtësohet pak sa do pak kjo mënyrë. Pika tjetër shumë e rëndësishme është promovimi i bizneseve, e cila mendoj edhe nga kjo anë po ka filluar një punë mirë goxha nga ana e AID-s, e cila pa promovimin është një gjë shumë e rëndësishme. Pra ka në shumë tema ku mund të diskutohet, por përsëri shpresa janë të mëdha dhe kam besimin që do krijojnë tavolinë teknike për katëse, pasi në të kundërt realisht ky sektor dhe jo vetëm sektori jon, po gjithë ekonomia shqiptare do rikthehet në famshëm 92-shin, ku ishte totalisht importues dhe as pak eksportues. Ju falenderoj shumë zoti Prenci për intervistën dhe mendimet tuaja, siç e tha dhe ju, bëhet fjalë për gjithë eksportuesit, për gjithë prodhuesit shqiptar që nuk ishte nevojë të ishte Kassandra në 2020 apo 2018 kur nisi rënia e euros për të kuptuar që thjesht do humbisnim të gjithë konkurrueshmërinë dhe do të drejtoheshim nga importi siç po ndodh. Ju falenderoj edhe një herë për një zgjidhje për gjithë sektorin dhe sektorin tuaj. Faleminderit dhe ju uroj punë. Ndërkohë do të shkëputemi me hapësirë të shkurtër publicitare, kur të rikthehemi do të diskutojmë për turizmin. Ka sigurisht të dhëna interesante që vazhdojnë të tregojnë në rritje performancën e operatorëve turistik, nga numri vizitorëve, por edhe tek net qëndrimet. Rikthehemi pas pak.